Mirë këtyre studio të nderuar telespektues në këtë transmetim të drejtë për drejt televiziv të orës 7. Në këtë moment kam kënaqësinë të flas me Jonilën. Jonila, përshëndetje, faleminderit për prezencën në studio. Ju zonja Llubani, Llabani, më falni, punoni për qendrën komunitare multidisiplinare në Bashkinë Tiranë. Po. Çfarë është kjo qendër multidisiplinare? Kemi edhe disa foto shumë interesante, të bukura. Pa. Me çfarë merreni? Faleminderit për ftesën. Lutem, me shumë kënaqësi. Qendra komunitare multidisiplinare është një ndër 5 qendrat komunitare që Bashkia Tiranë ka në qytetin e Tiranës. Qendra jon punon me individ të cilët janë në nevojë, me fëmijë, nga familje me probleme social-ekonomike, me fëmijë që janë diagnostifikuar me spektrin e autizmit dhe realizojnë terapi individuale pranë institucionit tonë, me grup moshën e tretë, e cila të cilëve ju ofrohet shërbim psikosocial dhe familje të nevojë. E dashur Jonila, kjo qendër komunitare multidisiplinare, si e ka kurrikulën e saj, domethënë si funksionon, kush përzgjidhet, kush bën pjesë, çfarë stafi keni dhe sa e rëndësishme është roli të gjithëve në këtë qendër? Qendra komunitare funksionon 8 me 8, pra është e hapur dhe ka shërbime për këto grupe në nevojë, të cilat ne folëm pak më parë, nga ora 8 e mëngjesit deri në 8 të mbrëmjes. Ka një staf profesional, të cilët janë të fushës psikosociale kryesisht, psikolog, punonjë social, fizioterapist, logoped, pra mjek, pra është një staf multidisiplinar. Dhe kraha stafeve profesionale, lidhur dhe me temën që ju unë sot jam eftuar, ne ftojmë dhe të rinjtë të reja, të cilët duan të bëjnë pjesë aktive në formën e vullnetarizmit. Po çfarë, sa i rëndësishëm është vullnetarizmi në këto qendra? Më thënë, si e konsideroni? Dhe keni një eksperiencë, apo? Po, pa tjetër, ne vim nga një eksperiencë 5-vjeçare, dhe të thoja, një eksperiencë shumë pozitive, thjesht nga termi vullnetarizëm, të rinjtë të reja, sot, me vullnetin e tyre të lirë, angazhohen, dhe investojnë kohë, investojnë formimin e tyre profesional, investojnë nga vetja për të qenë pjesë e këtyre njerëzve dhe këtyre grupeve vulnerabël të cilën marrin pjesë në aktivitetet e qendrës sonë. Pra këta janë vullnetar të cilët natyrisht shërbejnë një kohë të shkurtër apo në një kohë të gjatë, si e kanë të shpëndarë? Atëherë, më vjen mirë në fakt që shikojmë dhe këto foto, që janë foto gjatë zhvillimit, po, të janë realizuar pranë qendrës sonë, të gjithë këta që ne shikojmë tani, janë të rinjtë dhe të reja vullnetare, të cilët vinë të angazhuar për një periudhë të caktuar kohe. Vullnetarizmi është propagesë, apo jo? Po, është një angazhim personal, individual, me vullnetin e plotë, dhe nuk ka përfitime materiale, përveç përfitimeve të tjera që mund t'jenë emocionale, rritje profesionale, e të tjera. Këto janë të rinjtë dhe të reja, në fakt, kemi dy grupime. Ne bashkëpunojmë në fakt dhe kemi partneritet me disa organizata të cilët operojnë në vullnetarizmin dhe në përmjet marveshjeve të bashkëpunimit me ta, ftojmë të rinjtë dhe të rejat për të bërë pjesë e shërbimeve tona, disa me periudat e gjata kohore dhe disa në periuda më të vogla kohore, sepse kanë dhe angazhimet të tjera. Sa e rëndësishme është puna e vullnetarit për një qendër komunitare? Shumë e rëndësishme, ne duhet japim modele pozitive. Dhe këto modele pozitive vijnë dhe në përmjet tyre vullnetarve, ata kontribojnë ka shi grupeve, ka shi komuniteteve, ndërkohë edhe përfitojnë, marrin një eksperiencë, njifen me realitetin, njifen me këto grupe, kontribojnë. Sa e rëndësishëm është solidariteti, si pas mendimit tuaj personal? Si e shikoni? Po, mua më vjen shumë mirë në fakt, për thënë të drejtën, shikoj një ndryshim të qasjes mbi vullnetarizmin. A ka ndryshim të qasjes? Si ka qenë? Unë kam disa vite në fakt, pavarësisht se kam 5 vite që punoj në këtë qendër, kam disa vite që jam profesioniste e fushës sociale. Dhe vëre një ndryshim shumë të madh mbi qasjen e të rinjve, mbi konceptin e vullnetarizmit. Dikur që të thotë bëhet diferenca shumë e madhe. Dikur që kur unë kam qenë studente për shumë, preferoja të veja pranë një qendre komunitare ose një shërbimi tjetër, që në fund të ditës të mirja një certifikat dhe të mësoja 5 koncepte. Po, kjo është të vërtet. Kurse sot të rinjt, kemi një numër kërkesash të pafund me në fakt, që vinë dhe drejtojnë pranë institucionit tonë për të qenë vullnetar. Pikë se pari, kanë si angashim të solidarizohen me grupet të tjera që janë në nevoj, të japin kontributin e tyre. Për shumbull, unë jam i prirur të qasem drejt shërbimin dhe i fëmive, sepse aty kam aftësit e mija dhe mendoj se mund të jap një kontribut shumë të mirë me fëmijët. Po, kam i denë është edhe vullnetarizëm i strukturuar pak sa? Po, unë mendoj se
pjesa dhe marrëveshje që kemi me organizatat na kanë ndihmuar të strukturojmë atë të strukturojmë preferencat apo çfarë kanalizoni të gjithë të gjithë vullnetarët dhe dobishmërinë që ata kanë kundrejt institucionit. Po vazhdoje se po elaborojmë këtë. Dhe ideja është që kur ta vullnetar, për shembull ky grup i rinj, ne kemi edhe vullnetar ndërkombëtar. A keni edhe? Po, nëpërmjet marrëveshjes me PVN Albania, e cila është një organizatë ndërkombëtare, her pas here hap thirrje dhe na bashkohen të rinj ndërkombëtar, vullnetar, të cilët punojnë për një afat periudhë kohore 6 mujore pranë institucionit ton, kuptohet në përmjet një marrëveshje bashkëpunimi, duke respektuar rregulloren e institucionit. A ka një rregullore? Patjetër, ne kemi një rregullore, sepse ne punojmë me grupe interesi që janë në vështirësi, dhe për ne është shumë e rëndësishme që fëmia të jetë në fokus, pra do të thotë që ne këtë fëmijë ta mbrojmë, sepse ne punojmë me protokolle dhe jo çdo kush mund të bëhet pjesë e vullnetarizmit. Jo çdo kush. Patjetër, jo çdo kush mund të bëhet pjesë e vullnetarizmit. Duke punuar me fëmijët, po, do të ta shpjegoj. Duke punuar me fëmijët, ti fokus kryesor ke ta mbrosh atë dhe interesi më i lartë për ty në këtë rast është fëmia. Patjetër. Dhe jo çdo iri dhe çdo erë ka aftësi për të punuar me këtë fëmijë. Dhe jo çdo iri dhe çdo erë është mirë emocionalisht dhe emocionet e veta pozitive mund t'i shprehë mirë ose keq ka shi grupeve të interesit. Pra ne duam t'i mbrojmë. Kryesisht merren intervistë, pra ky është strukturimi i vullnetarizmit. Bëhet një proces intervistimi me këta të rinj vullnetar. Bëhet marrëveshje, ata shikojnë detyrat dhe të drejtat dhe detyrimet. A janë dakord të punojnë në këto kushte? A kanë aftësi ata të punojnë me këta grupe në nevojë? Dhe duke parë gjatë intervistës, marrim një vërtetim të gjendjes gjyqësore të këtyre të rinjve, sepse mund të jenë dhe të rinj që kanë probleme dhe janë në konflikt me ligjin. Pra jo çdo kush mund të bëhet pjesë e vullnetarizmit. Por gjithsesi, të rinj dhe të reja që janë pjesë e shërbimeve tona, mund të them me bindje që kanë dhënë një kontribut, kanë dhënë një model shumë pozitiv, dhe jemi shumë të lumtur që ka të rinj dhe të reja që kanë këtë qasje drejt vullnetarizmit. Po pse vullnetarizmi mendoni se mund të ndikojë në vijim? Do të thënë, a duhet të jetë gjatë gjithë kohës kjo pjesë apo ndoshta do duhet staf, le të themi? Duhet të tregoj me sinqert. Ne si strukturë jemi, ne si strukturë jemi shumë mirë të organizuar. Pra stafi jon profesional është i plot. Por këto institucione kanë nevojë edhe për njerëz të tjerë, të cilët duan dhe të mësojnë sepse këta të rinj janë kryesisht profesionistë të fushës sociale. Dhe ata nesër do bëjmë profesionistë. Ne japim një impakt dhe japim një mesazh që ju do vini, do kontriboni, dhe kjo eksperienca juaj, vërtet ju i jepni kontin tuaj, kontributin tuaj, po kjo eksperiencë do të vlej në CV-n tënde, pra do të vlej për punën tënde të ardhshme. E dashurën Ila, sa e rëndësishëm është zhvillimi i frymës solidaritet të këtë rinjë në ditët e sotme, si pas opinionit tuaj personal? Unë duhet të thjap një shembull. Se jeni dhe nën, besoj. Unë jam nën e dy fëmijëve. Dhe kur në qendrën tonë, sepse Bashkia Tiranë disa herë ishte përgjigjur emergjencave që kanë ndodhur në Shqipëri, siç është tërmeti para dy viteve dhe pandemia, unë fëmijët e mi të dy, edhe pse në moshë të vogël, i kam angazhuar pranë institucionit tim dhe shokët e fëmijëve të mi i kam angazhuar që ata të kontribojnë. Kjo me qëllim që ata të jenë më... Vullnetarizmi është një zinxhir solidaritetit. Kjo me qëllim, solidarizimin, dhe të bëhen më të ndjeshëm, të prekin realitetet ndryshe nga të cilët ata jetojnë, dhe të kontribojnë në Shqipëri, sepse në një farë mënyre, ti jesh vullnetar, do të thotë të kontribosh, të japësh diçka. Dhe në qoftë të së me lejon, unë duhet të japë një shembull i një grupi të rinjve, të cilët në fakt më kanë bërë së tepërmi përshtypje gjatë kësaj eksperiencë. Janë të rinj që merren me një organizatë në ambasadën amerikane, të rinj që janë studentë shumë të mirë, dhe kur ne kishim një rast në menaxhim, i cili ishte një sëmurë që ishte në prag të vdekjes, të rinj nuk kishte asnjë të afërt, krahas shërbimeve që stafi psikosocial i dha këtyre të rinjve, kësaj familje, të gjithë të rinjt u solidarizuan dhe na propozuan që për sa kohë ky zotëri do të kishte jetë, ata do t'i çonin për ditë ushqimin. Prindrit e tyre gatuanin dhe të rinjt për një muaj a pak më shumë u angazhuan që ky individ mos të kishte asnjë nevojë parësore. Pra dhe këto nevoja plotësoheshin
nga këta të rinj nëpërmjet bërjes së ushqimit në familjet e tyre nga nënat e tyre. Pra në një farë mënyrë përveç të rinjve u angazhua dhe familja vullnetarisht për të kontribuar kashi këtyre njerëzve në nevojë. Aktualisht përveç stafit sa mbi sa fëmi punohet në këto qendra komunitare, le të themi? Numri është goxha i lartë i fëmijëve. Po, po. Ne kemi 65. Dhe vjen apo si është situata? Kemi një numër limit sepse dhe kapacitetet fizike janë aq sa nuk mund të mbash dot më shumë se aq. Ja rreth 60 fëmijë që marrin shërbim ditor pranë qendrës son. Këta fëmijë vijnë nga familje me probleme në familje, me probleme sociale ekonomike kryesisht, integrohen nëpërmjet programeve psikoedukative. Dhe ndërkohë kemi edhe një grup tjetër fëmijësh, të cilët janë fëmijë të diagnostifikuar me spektrin e autizmit, apo me prapambjetje lehtë mendore, të cilët punon stafi profesional që është psikologu, logopedi, fizioterapisti dhe realizohen seanca individuale për integrimin e tyre. Janë 5 qendra komunitare. Po, 5, të cilat operojnë në qytetin e Tiranës në zona të ndryshme. Modele pozitive përveç qendrës sonë. Patjetër që ka dhe modele të tjera. Patjetër. Mirë, tek shoh vullnetarët. Kjo është duke integruar në aktivitete targetuese me fëmijët. Pra bëhet një punë, si thua, edhe jashtë, por edhe brenda, apo jo? Patjetër. Ne në fakt dua të them që të rinj vullnetar ndërkombëtar ne çdo vit bëjmë thirrje nëpërmjet marrëveshjes që kemi me organizatorin. Bëjmë thirrje për vullnetar ndërkombëtar, të cilën po rreth 12 me fjalë në vit, për periudhën e kampit ne realizojmë çdo vit një kamp veror për fëmijët. Ku e bënë kampin? E bëjmë në qytetin e Tiranës me partnerë të tjerë dhe me Bashkinë Tiranë. Për shembull, ky aktivitet është pjesë nga kampi veror. Këta janë të rinj ndërkombëtar vullnetar, të cilët i bashkohen qendrës son, madje rrin 24 orë në qendër, kthehet në rezidencë për ta qendra jon. Kthehet edhe në rezidencë. Kthehet në rezidencë për 2 javë. Dhe gjatë gjithë kohës janë shumë solar, të qeshur, janë shumë aktiv, shikojmë që kanë një qasje shumë pozitive. Po kanë interveprime edhe me komunitetin lokal, përgjithsisht me trim? Kryesisht me stafet profesionale. Dhe me, duke qenë se vijnë nga organizatat të tjera, bëjnë dhe grupime të tjera lokale të cilat integrohen. Mirë, unë të falenderoj zakonisht shumë për prezencën në studio e dashur Jonila. Falenderit shumë edhe për emocionin që sollë. Naturisht, jemi në kohë të cilat kemi nevojë për frymën e solidaritetit dhe të rinjt gjithmonë më shumë duhet të ndihen me frymën e solidaritetit edhe sepse është një gjë që gjithmonë pyetet nëse të rinjt janë solidar apo nuk janë solidar, janë individualist apo nuk janë individualist. Por nëse ne themi janë individualist, atëherë duhet të le të themi të ndërgjegjësojmë që të jenë sa më shumë solidar. Kështu që është shumë e rëndësishme kjo lloj fryme për cilët ne duhet t'japim. Por nga ana tjetër vullnetarizmi kam iden se nuk është vetëm një çështje që i përket rinjve, është një çështje që i përket shoqërisë në përgjithësi. Është një çështje që i përket të gjitha shtresave, të cilat kanë mundësi të ndërveprojnë me shtresa të ndryshme, apo jo? Po, patjetër. Unë për të drejtën kur më thua për të rinj, them që nga eksperjenca ime, po shumë e drejtë kjo, mund të them që nuk janë individualist, unë shikoj modele shumë pozitive, shikoj të rinj që janë shumë të angazhuar, janë shumë solidar. Po shikon përballë, jo se mund të jenë gjithashtu kandidat. Mendoj se një pjesë e mirë të rinjve dhe dua t'i inkurajoj në fakt që të na bashkojnë nismave për të qenë pjesë e shërbimeve. Por vërtet, ne po flasim tani për të rinjt dhe duke qenë se u fokusuam vetë fotot, por jo vetëm të rinjt, por edhe grupe të tjera në shoqëri janë shumë solidar, janë sjellin eksperiencat e tyre. Për shembull, një zyrtar historie, mund të jap një shembull konkret, një zyrtar historie e cila ka një familje të ndërtuar, e cila ka një profesion, e cila ka një punë, një ditë në javë vjen dhe i shërben fëmijëve në nevojë. Ndërkohë, një zonjë e cila ka dalë në pension, për 2 vite gjysmë ka shërbyer si mësuese me fëmijët në situatë të vështirë, duke qëndruar te koka dhe duke dhënë kontributin e saj. Pra, nuk kemi vetëm të rinj, po kemi edhe anëtar të tjerë të shoqërisë që kanë dëshirën e mirë për të kontribuar dhe për të dhënë diçka nga vetja e tyre. Mirë, në fakt vetëm disa kohë përpara për ta mbyllur, edhe do dua të shkojmë edhe me një mesazh. Disa kohë përpara lexova një artikull të cilën e gjeta në fakt dhe bëhet fjalë për një të ri shqiptar i cili thoshte se dita e Nën Terezës në Shqipëri duhet të bëhet si dita e Martin Luther King në Amerikë. Dita e punës vullnetare për komunitetin, thoshte ai. Dhe në fakt unë e kam përqafuar këtë ide dhe e kam ruajtur si material. Ai është Clint Faber, 17 vjeç, maturant në shkollën e mesme që mban
emrin e poetit, eseist dhe gazetarit të madh amerikan Walt Whitman në Washington. Clinti ka arritur në rezultatet maksimale në mësim, a i gjithashtu merë pjesë edhe në skuadra që përfaqësojnë shkollën, si dhe iniciativa për punë vullnetare në komunitet. A i thot se, kur kam ardhur për të parë në Shqipëri, kam parë një frymë solidare midis shqiptarve. Ndaj kam menduar dhe të them të drejtën dhe të jap fjalën time dhe të uroj që dita e Nën Terezës të bëhet dita e vullnetarizmit ose e shërbimit vullnetar në lokal. Ashtu si kurse në Amerikë, është dita kur përkujtohet pikërisht Martin Luther King. Kjo ishte një histori që une në fakt e pash nga një informacion që e kam ruajtur në fakt, edhe për të folur për vullnetarizmin nuk vlen të flasësh vetëm për një herë, por duhet të flasësh shpeshherë. Dhe natyrisht çështjet e vullnetarizmit lidhen natyrisht edhe me çështje ligjore të cilat implikojnë edhe pjesëmarrësit. Edhe kjo është një argument për të kuptuar se si ligji i vullnetarizmit sot është shumë statik dhe dëshiron të ndryshojë dhe institucione të ndryshme të shoqërisë civile, por jo vetëm, dëshirojnë ta ndryshojnë atë. Por mbi të gjitha, ajo që Clinti propozonte në fakt, që është dita e shën e Nën Terezës të kthehet në një ditë vullnetare, bën sens për të kuptuar më mirë dhe për të ndërgjegjësuar më mirë shoqërinë për atë që jemi dhe që duam të bëjmë. Dita e Nën Terezës natyrisht është një ditë feste, por duhet të kthehet edhe një ditë për vullnetarizmat komunitar. Sepse nëse japim një dimension një subjekti i cili ndihmon të gjithë, atëherë kemi dhënë diçka më shumë për shoqërinë se sa kemi festuar me veten tonë. Faleminderit të dashur, të uroj të kaloni një fundjavë të mbarë edhe do të rishikohemi. Faleminderit dhe ju uroj shumë suksese.